Kryeministri Edi Rama ndodhet në Izrael në një vizitë zyrtare. Ai u prit në selinë e qeverisë nga kryeministri Benjamin Netanyahu, ku për mbi 2 orë u diskutua për forcimin e marrëdhënieve dhe bashkëpunimit me theksin e energjisë dhe në sektorin e ujit. Përsa i përket ujit, i tregova ministrit se dy vendet tona janë shembulli më i mirë i asaj se vendet ndryshojnë jo nga ajo që kanë, por nga ajo që dinë të bëjnë. Ju nuk keni burime ujore, por e keni menaxhuar më së miri. Ndërsa ne kemi shumë pasuri ujore, por nuk kemi më të mirët në përfitimet prej saj. Kryeministri Netanyahu nënvizoi misimin midis dy vendeve. Ai shprehu mirënjohjen për shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Unë mendoj se Shqipëria është vendi i vetëm ku popullata hebreu rrit për shkak të refugjatëve dhe falmisisë që populli shqiptar tregoi. Dhe ne nuk i harrojmë kur mishtan dhe vlerësojmë ndjenjën e njerëzimit dhe qytetërimit dhe kurajën që treguan gjatë kohës sonë më të zymt. Kjo vizitë celebron edhe 25 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Në këtë takim u firmosën edhe marrëveshjet e mposhtme, marrëveshja në fushën e shëndetësisë dhe shkencave mjekësore dhe memorandum bashkëpunimi mes Ministrisë së Arsimit dhe Sportit.